u ftoj të gjithë të bashkoheni, ftoj kryetarin tuaj, Beharin, jetë demokrati vjetër, s'mund t'jesh kur në asnjë vend tjetër përveç se në këtë sallë. Në qoftë se kjo sallë edhe njëherë dhe ata që e mbështesin janë burrat dhe gratë e lirë, të lirisë, ata janë, nuk janë pengë të askujt, për kundrazi, duan që me idealit e tyre, energjin e tyre, të ndërtojnë Shqipërinë demokratike që nisen, dhe që Edi Rama ja u plaçkiti, ja u grabiti. Ftoj Behari, të vinë në Tiranë, të verifikoj një nga një firmat tuaja, të verifikoj një nga një firmat tuaja. Nuk mund të shkputet nga antarësia. Si kundër, ftoj deputetet tuaj, ju ftoj dhe ju, që i keni bërë ata deputet me votën tuaj. Të merëni, të thoni, urdhoni, të shkojmë bashkë në zyren e Dipalokës. Se firmat tuaja në zyren e të pa besit së mund përfundoni në kur. Kur. Por aty janë, të vinë bashkë me ju. Ti lexoni një nga një, ti verifikoni një nga një. Askush duhet ketë frikë nga e vërteta. Dhe takohen me ju, të bashkohen me ju. Vendi tyre është midis jush, është me ata të cilët kanë vendosë të ndërtojnë me 11 vjetor monumentin më madhështor të pluralizmit pas vitit 1990. Ne u duam të gjithve. Ju jeni njerëz të lirë, bashkohuni me njerëz të lirë të Kurbinit dhe mbarë Shqipërisë.